Përshëndetje, përshëndetje, mirë mëngjes, mirë dita, mirë mbrëma, natën e mirë, si jeni, mirë, faleminderit, mirë, faleminderit. Po ju, mirë se vini, kjo është një ditë e bukur, kjo është një ditë e bukur. Ju uroj një ditë të mbar, ju uroj një ditë të mbar. Lam të mirë, shihemi më vonë. Shihemi nesër, më falni. Mund t'ju ndihmoj? Mund t'ju ndihmoj?